Jo, një sekond, Koli, ndalojmë një sekond këtu. Se duke folur në parim, harrojmë faktin konkret. Olsi Komici, që kandidon sot për PS-n, që ishte drejtori AKU-s deri parsidje, ishte të organet e drejtësisë re. S'keme gatshme ajo? Mbaruar ende puna ai. Ai vetëm kërkon një imunitet që ta mbrojë parlamentin, po kërkon një mandat dhe të marrë një imunitet që do të jetë e vështirë pastaj në mandatin tjetër që t'ia kërkojë SFAK. Ajo është një tjetër histori. Unë nuk doja ta bëja në një bisedë personale ndaj atyre që kanë llogari me drejtësinë në këtë vend. Këta njerëzit që kanë përgjegjësinë funditës, s'ka lidhje personale. Historisë. Mirë po ti akuzosh ndonjëherë edhe këta për neglizhencë, atëherë do dalim, atëherë ai që do vi nesër dhe ai që do ta marrë një detyrë të tillë dhe ai që bën sikur nuk e ka dëgjuar këtë informacion dhe nuk e dëgjon kombin, ka një akuzë akoma më të madhe. Se kjo është një neglizhencë e cila çon në një dëm shumë të madh, dhe këtu nuk flitet për një njeri, flitet për një shoqëri të tërë. Se ne nuk e dim se çfarë probleme sjell një histori e tillë, një qumshi kontaminuar, një produkt tjetër bujësor apo ushqimor i kontaminuar. Se një gjë jemi sigurt. Dikur duke përfshirë këtu edhe diktaturën kur ushqeshin më keq apo vitet e para të pas 90-s që mbase e ndaluan prodhimin dhe morëm vetëm ushqime nga jashtë deri më sot, ne kemi një rritje të jashtëzakonshme të sëmundjeve vdekjepruse. Sigurisht. Sidomos në dekadën e fundit ka një rritje të jashtëzakonshme të tumoreve. Dhe ne duhet kuptojmë navjen. Mirë që nuk kemi më shkencëtarë të cilët kanë guximin për ta bërë një gjë të tillë. Mirë që nuk kemi më agronom që një gjë të vogël që e dëgjojnë të dalin dhe t'japin një agronom të pavarur, të cilët të dëgjojnë dhe japin një mendim. Absolutisht. Kemi vetëm zëra, kemi vetëm ndonjëherë që një luftë mediatike apo të ndonjë shoqate individit caktuar i cili nuk bie parimisht dakord me këtë mënyrë qeverisje për sa i përket sigurisë ushqimore. Ata janë në rregull. Dhe vazhdojmë fshatën, marrin ato parati duhen. Paraja është një gjithçka, nuk dalim te ky përfundimi. Paraja blen çdo gjë, domethënë mund të blejë dhe një të drejtën për të muar një komb apo për të muar një shoqëri. Nuk ka asnjë lloj problemi, unë kuptoj këtë. Interesante si fjali e fundit kjo, Koli. Ja, aty është dhe ai doganieri i Maqedonas. Aty është dhe ai specialisti i Maqedonas. Kur thot që ai shalkiri shqiptar nuk bën se ka probleme, nuk të lë ai në botë as për lek, as për gjë ta kalosh në Maqedoni. Se ka përgjegjshmërinë. Edhe atje probleme ka me shtetin. Po e ka për përgjegjshmërinë, domethënë mos ta bëj një gjë. Nuk prevalon atje paraja mbi sigurinë, absolutisht. Sigurinë e kombit të tij. Ja më çfarë janë ata Maqedonas. Ta ngelen vetëm kur të luajë Shqipërisë viti shohësh gjithë gjysma autobus tjetër atje me dorën zemër, të bëj sikur janë shqiptarët më të mëdhenj në këtë vend. Shtodha atë prokurorin e Vlorës që ka për qarë kur ka për të bërë golin Shqipëria. Faleminderit Kol Bregu, kishe një koment më duket? S'do të ta ndërpres? Jo, në fakt